pishe sa hëllë, këto lirisht e pështit nga zetë edhe e ledzan nga zetën pa pik problemi. Po bre, po ti lëmbarë, po a i kastraveci e koha të krupin e koha. Qysh për thu? Po thëm, lezeti kastravecit është këta krupic me dhamë, kështu, krup, edhe ja hek ata të tiltit në fundë.